Shumë më pyesin se më ka ikur i dashuri, është larguar nga unë, unë them ai nuk të ka dashur ty. Prandaj ti duhet të jesh e lumtur që ai nuk është më me ty, sepse njeriu që të do nuk të ndan asnjëherë. Kjo është ajo dashuria që secila femër e kërkon. Ne femrat jemi me të vërtetë çuditshme sepse bëjmë Are weird. Bëjmë gjithçka që ta kuptojmë se na do vërtet. Because we do anything to see people. Do ta jemi në gjendje të bëjmë gjithçka, vetëm ta kuptojmë sa është dashuria vërtet ose jo. Kështu që e falenderoj edhe ju, edhe pse para se t'i njoh këto informacionet e fajsoja shumë. Even though before I got to know this information, I was blaming her. Kur u ktheva prej Amerikës, sa mundoja t'i them i keq, e kështu, ja ashtu, s'mu që s'isha une. Atë gjithë që më shkruajnë për raste të ngjashme si unë, ju them se do ta tejkaloni dhe çdo gjë do të jetë okay.